kanë apo jo, që aty filloi kjo kthesë jathas. Dhe unë nuk jam shumë i bindur që ndarja ideologjike në këtë moment për të është shtytës madhor. Unë besoj që është shumë më tepër një ndarje mbi çështjet dhe prioritetet e politikës së brendshme të Amerikës se sa mbi ato ideologjike mes të djathës dhe të majtës atje. Ka diçka zoti Kadilli? Po zoti Kadilli? Një çarim duhet të bëjë, sepse ndoshta nuk u kap. Unë nuk thash dizimpenim nga tutorimi. Pra deri më sot Amerika ka qenë gati tutore dhe garantuese e Europës. Europa do të luajë rolin vet. Prandaj thash edhe në çështjen e Ballkanit do kemi shumë më tepër rol nga Europa sesa nga Amerika. Jo se Amerika do prishet me Europën apo do disimpenjohet, në kuptimin që do të heq dorë totalisht në Europa. Do jetë aleat patjetër, por një aleat që do të ngrihet në këmbët e vetë dhe gjitha është çështje shpejësie, do të thuhet nisu dhe armatosu që sot dhe bëu i sigurt që sot apo do ketë një gradualitet drejt një partneriteti krejt ndryshe nga ai, po themi nga 45-a deri sot, në ato 70-75 të NATO-s. Në këtë kontekst e kisha fjalën dizimpenjim, nga tutorimi dhe garantimi i Evropës përballë çështjeve të sigurisë. Unë isha shumë i qartë që e kishit për këtë, dhe ajo që po them unë është që besoj që do vijoj ky tutorim së pari si pasojë e interesave në ngritjen e një force mbrojtëse të Evropës, që është një pjesë e diskutimit dhe ka një marrëveshje edhe mes gjithë vendeve anëtare të NATO-s për t'i shkëmbyer apo për t'i bler nga njëri tjetri një pjesë të mirë të armatimeve dhe për të mos fuqizuar industri të mbrojtjes në vende të tjera dhe sa i përket Ballkanit Perëndimor, impakti më një herë shumë i kësaj që në fakt ka qenë dhe via e politikës së jashtme të Shteteve Bashkuara të Amerikës në 10 vitet e fundit ka qenë që Ballkani Perëndimor duhet bëhet sa më shpejt pjesë e Bashkimit Evropian. Unë mendoj që do të ketë pavarësisht administratës në shpinë e bardhë, mendoj që do të ketë një shtys shumë të fortë drejt kësaj, sepse është parë që ato vende të cilat janë mbajtur jashtë Unionit, pra Bashkimit Evropian, dhe jashtë le të themi rrethit më një hershëm të ndërhyrjes, siç ishte Ukraina, por siç janë edhe republikat e tjera të Kaukazit, dhe pastaj duke zbritur edhe më poshtë në lindjen e mesme, besoj që roli do të jetë shumë më aktiv, sepse unë mendoj që të paktën politika e jashtme dhe veçanërisht ai seksioni i departamentit të mbrojtjes që merret me gjeopolitikën dhe gjeostrategjin, kanë arritur të nxjerrin një përfundim që tërheqja së pari nga konfliktin në Siri dhe së dyti pastaj nga gjithë zona e Azisë largët ka pasur një kosto në kohë e cila është përkthyer në konflikte si në Ukrainë ashtu edhe në lindjen e mesme. Kjo ishte leximi im. Eri, këtu kthehemi pak edhe tek situata le të themi në Shqipëri. Për Partinë Demokratike është më e favorshme ardhja e Trump dhe nëse po, sepse të kam parë je shumë aktiv në gjitha rrjetet sociale i mbështetës i flaktit Donald Trump. Kjo do të ndryshonë edhe diçka në mënyrën se si pari, faktori ndërkombëtar është e Partinë Demokratike? I përkas besimit dhe shkollës mendimit të parimit. Okej, përveç bindjeve personale, po mendonin që ardhja e Trump e ndihmon më shumë Partinë Demokratike? Po ne nuk do ta shikojmë në një spektër kaq të vogël, pra mikro. Kjo bëhet fjalë, janë dy ideologji që përplasen. Prandaj ka edhe një përplasje shumë të madhe sot në Amerikë. Prandaj edhe ka një dualitet, edhe shoqëria është ndar sikur më parë në këto 5 dekadë të fundit që nga lufta e dytë botërore. Ka një qasje ideologjike që po shfaqet gjithmonë më shumë nga e majta që po e shtyn dhe djathën djathës, akoma edhe më djathës. Prandaj këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme si në konceptin e asaj që do jetë në të ardhmen në Amerikë. Ne na intereson që të ketë një Amerikë të fortë nesër. Jemi shumë të vegjël për të mbrojtur përballë rrezikeve që na rrethojnë. Ka një konflikt ushtarak që shumë afër pranë nesh, pra është më pak se 1000 kilometra në konfliktin Ukrainë, në kufirin Ukrainë. Ja më pak se 1000 kilometra në linjën. Po, ja mbetemi këtu. Në rast se Donald Trump vjen pushtet, ka lënë të kuptohet që konflikti do përfundojë. Po si do përfundojë? Me marrëveshje. Çdo më thonë me marrëveshje. Me marrëveshje do ulet pak. I gjithë perceptimi të çont ose logjika të çon tek ajo që Donald Trump do ndërpres ndihmën amerikane në një farë mënyrë çon në fitoren e Rusisë ndaj Ukrainës. Kjo është marrëveshja? Absolutisht. Edhe një luftë e përgjakshme dhe pafundme është në dëm të gjithë botës, aq më tepër të njerëzve të pobritën atje. Nuk diskutohet. Po si e ndalon luftën Donald Trump? Cila është qasja që ju mendoni e ka ai për luftën? Atipizmi i tij si stereotip, po?
e bën atë të paparashikueshëm në atë që mendojnë njerëzit. Pra si do t'japë ky zgjidhje? Unë do sjell në vëmendje këtu në 2016, kur presidenti Trump aso kohë ishte presidenti zgjedhur, edhe ndodha ajo tradita që presidenti në zyrë e thret presidentin e ri bashkë me bashortët. Dhe presidenti Trump në aso kohë e pyet Obama, presidentin Obama në zyrë, kush është problematika më e madhe që unë do përballem në këto 4 vite? Dhe Obama i thotë që Korea e Veriut. Po. Dhe përgjigja e tij instinktive ishte: a keni folur me